Mirëmëngjes, siç e shihni kam në studio një kryetar partie, as më pak as më shumë, dhe një prej atyre kryetarëve të partive që morë jafohet me gjatësi këtë gjatit. Zotin Agron Duka, kryetar i Partisë Agrare Ambientaliste, pjesë e koalicionit opozitar. Mirëmëngjes, mirë se erdhën në Zer Televizion dhe në emisionin Shkrynaku. Mirë se u gjeta. Po mirë, morë zoti Duka. Po pse në opozitë, morë? Po tu në kara me qenë, sepse kemi edhe 8 vjetë që rrimë bashkë, edhe në fundit, jo vetëm për atë ideologjinë që nuk është se ne në apoqë apo në ndalonë dhe një gjë e madhe, por për faktin se jemi kundër ramës gjithë. Dhe më thënë gjithë këto që jemi të bashku, që kemi ka 8 vjetë që rrimë bashkë, rrimë pikërisht, sepse nuk kemi dakord me qeverisin Rama. Se do njeri të mirin e jo. Nuk e do njeri, se do njeri të mirin e jo. Nuk e do njeri, nuk e do njeri. Se do e jo. A i gjatë, ju i gjatë. A i sportist, ju sportist. Se kundër ti, mo, që ju ka bëha, mo, bërë kundër ti? Jo, për deri sa janë bledhë shumë këtej, edhe a i është vetëm, do të thotë që e mira është këtej, nuk shëndej. Se po tishtë ashtu, do ishin më shumë afër ati dhe jo më afër opozitës. Do të thotë që nuk është problem se s'dum në të mirin, po nuk do në e të mirët. A nuk do në e të mirët? Po se për këtë gjatësis, kemi diferencë fatikisht në gjatësi. Unë jam 1.87, është 1.98, që që kemi shumë diferencë. Po dhe kemi paka shumë se kam unë me ty, kam unë me dhe. Se kap do të njeri atë ajo. Si? Po se kap do të njeri atë. Ja, atë kam thanën që do hynë. 2-3 metra bure. Ajë do hynë në histori si kryeministri, kam thanë. Si kryeministri maj gjatë që ka pas në herë e vendi. Ka që e vërtet qoti, e që e vërtet qoti. Këtu do hynë. Pa tjetër, për gjatësi, besoj se po. Për gjatësi do hynë histori. Edhe nëse në të ardhme në mund të ketë më të gjatë, gjithsesi ky hy ke kryeministë të gjatë. Ka kryeministë shumë gjatë, është vlerë e jashtëzakonshme, është vlerë. Po është. Nuk është normale, është pse si e ti atje, në Surrend rrin edhe ti, po nuk je i gjatë sa ai. Je, po edhe un pastaj s'më takon mua. Në bazë postit që kam edhe gjatësinë. Saktë, ja din vendin vetes. Ju jeni deputet në Durrës. Jeni partia e parë me të cilën kryetari opozitë zoti Basha bëri marrëveshje, ra dakord? Partia e parë juaja? Besoj se jemi ndër të parët, se nuk e di se si kanë vazhduar negociatat. Do të kemi ndoshta gabim me ju edhe me dashëm. Di që vazhdojnë negociatat me tjerët, kurse ne e kemi mbyll, domethënë nga data 11 apo 12 e këtij muaji. Ju e keni mbyll ditën që fillon vaksinat, më duket. Si, nuk e di. Si vaksinë. Domethënë faktikisht ka qenë një këmbgulje imje, sepse dëshira ishte që strukturat e Partisë Agrare Ambientaliste, simpatizantët tanë gjithë Shqipërinë, të dinin se ku janë në mënyrë që të vazhdojmë fushatën elektorale. Ju e keni filluar dhe tashmë jeni me motorat ndezur. Patyshim. Jeni takime në terren? Në gjithë Shqipërinë, po më tepër unë Durrës më përqendruam, me që jam, domethënë që ajo zona e sigurt në deputetëve në Durrës të listës së koalicionit opozitar. Natyrisht kam edhe një farë sfide personale, sepse dua të jap kontributin maksimal në me qenë se, domethënë, rëndita në listë është dinjitoze. Unë jam në tretë parë të Durrës. Qartë. Marrja e votave në mënyrë individuale i shërben të gjithë koalicionit, gjithsesi tregon edhe një farë, domethënë, prestigji, force të individit brenda koalicionit. Kontribut. Po mirë, në këto takimet me njerëz, nuk ju thot populli që pse po çoheni dum prapë Ramën, dum edhe një mandat e dum të tretin, të tetin. U thotë pse dëgjojnë, se dëgjojnë, nuk e dëgjojnë. Faktikisht ka një urrejtje, jo më një deri në veri për qeverisjen. Kjo ndodhi jo vetëm për shkak se ka 8 vjet qeverisje, pra dy mandate, se në përgjithësi në Shqipëri ka ndodhur riciklimi i pushteteve një herë 8 vjet, por edhe për shkak të keq qeverisjes, edhe skandaleve të njëjtë pasqyrshme që ndodhin në kohët e fundit. Ka një veçori kjo qeverisja Rama, sepse asnjëherë aq sa mbaj mend unë në pluralizëm, nuk ka patur ndonjëherë ndonjë forcë politike e vetme me pushtetin. Duke e patur e vetme, duket sikur kjo përveç tjerat, noshta edhe për këtë shkak i ka shtuar një farë, më thonë, një, po themi, autokracie edhe një mënyrë të qeverisje që shpesh herë, më thonë, kryon edhe një, atë që ju thash, një farë neverie.
sepse kënë, më të më përmeret me televizionet, me PR-in, se sa përmeret me qeverisja, dhe mënyrën se si po lëviz ministrat, apo mënyrën se si si edhe brënda partiz vetë, është shumë autokratike, gjithë cila ka sjell pasoja, jo vetëm në ekonomi, por në gjitha sferat. Ka pas edhe këto probleme tjera që në fundit janë objektiv, dhe më thënë nuk është është faj ti personal, si që është problemi i tërmetit edhe i pandemis, po mënyrë menagjimi naturisht që është edhe faj ti. Të lutem shumë se nuk bim dakord në asim në usbim. Për asune. Asune. Po si ka mundësi më për edhe ndurë s'kjo punë, edhe ndurë, a ka pas gjushit ati që e ka pa dursin, a ku dhore më re, A kullore më burë? Që bende në 18 orë fushat. U s'dilu të bëjmë vretë zotima, jeni të i ratë mirë së shkemi. Jo, në Durrës faktikisht, po ndodhë ajo këto videt e qeverisjes së këti, bile Durrës i ka rratë 20 vete qeverisjes në të majtët, ajo që nuk ka ndodhë ndë njëherë, pra që së mbaj më ndun. Ka, për shumë dhe Shlesha, është zonë depresive, ku të themit drejtën kur ka shirë me intensitet kryon përmbytje, apo zonët tjera, cilët edhe mund të justifikohen. Me gjitha të edhe atje, në më thënë, duhet funksionon hidrovoret, me ngriti mekanike, duhet tjenë kanet këllusë gjithmonë gjithë punë e tjerë, po ndurës, përshkak të ndërtimeve pa kriterë, që janë liju nga bashkia, ngushtimit rrugëve, mos mirë mbatje se kanarive këlluse, po ndodhë ajo që sa po bijen pak shi, 10-15 mm shi, dursi përbytet. Karan më shumë shise në kone sa liu dhe të gjohë mua. E para përshme shumë herë më shumë se sa në kone sa. Jemi unë s'pa gasujme kërëmë në kone sa, për gasujme kone e vetë. Asë një herë s'maj mend edhe në atë kohë që dursi të pas probleme të tjilë në përbytin. Me gjithë është e njëta situatë, për që përnodhë, kohë të vjenë, që si kujtohet ju, këneta ka qenë bëshë. Uzuhet gjitha, është zënë në mënyrë abuzive, nuk, e keqa është nuk kanë bërë bonifikimin e zonës, pra kanalet këllus, jo vetëm kënetës, po dhe të zonës durse dhe si pasojnë në do kemi gjithë mund të njëtët situatë nëse nuk i hymë e themeli kësaj punë. Sepse mirë, pranojmë atë e që, dhe dhe fajet e qeverive të ndryshme për mënyrën se si kanar njerëzit edhe për shkak të tranzicionit e tjerë. Po në fundit këta njerëz duhet jetojnë gjendje normale, nuk mund t'i lesh në mëshirë të fatit, se herë t'bi shirë për bytër. Fali sekund, mos ndoshta nuk po e kuptoni ju, nuk po e kuptoni atë imazhin, dhe rinjën urbane që do t'u këthej si Venecia në more, që t'jini qytet turistik. Po ka thene po punojnë për 100 vjetë dhe ardhme. Mas nështë a ju nuk arini ta konceptoni atë vizionin, aja vizionar. Përveç asaj, Durrësi ka specifikat e veta përsaj për këtë zgjedhjeve. Ju e diri që ka qenë një nga vatrat më të zeta të diskutimit për zgjedhjet 2017-ës. Ekziston dhe një dosje. Pra, dursakët janë dhunu edhe në atë kohë, faktikisht edhe i rezultat ka qeni pa drejtë, si të thuash nuk ka qeni i vërtetë, dhe unë mendoj që ne në Durrës kemi situatë tjetër, dhe besoj që, në me thënë, opozita do të kalojë në avantazh përse për këtë numrit deputetëve, pra do të kemi një situatë të ndërcjellë. Po mirë, atëherë i pyetje serioze. Po pëse të jetë është i seriositetet? Jo, të jetë është i ishte afër seriositetet. Ta një seriositetet. More në qovë se ju kanë vjedhë votat në 2017. Qa ju siguron që nuk do i vjedhin prapë? Që nuk do i manipulojnë prapë? Që nuk do i blejnë prapë? Qa ju siguron? Ose si do e mbroni këte votë tashmo? Sigurim matematike s'ka. S'ka. E para. E dyta, unë kur nuk pretendoj që ne të kemi një ambjent, dhe me thonë, steril për zjedhet. Por, gjithësi, nuk besoj që të përsëritet situatës 2017-ës edhe për shkak të situatës politike ku ne jetojmë. Ju e dini që për shkak të atyre zgjedhjeve, kemi një situatë politike jo normale. Pra të gjithë pushtetin e ka, përse qoftë atë parlamentar, qoftë atë vendorë. Dhe si pasoje kësa e gjithë opinioni, qoftë i brëndshëm, dhe ndërkombëtar ka këthy sytë nga Shqipëria dhe arritëm të bëjmë edhe një marrëveshje të pesë qeshorit, ku u regulluan
dhe u dakordsuan disa gjëra për kohën zgjedhor që që konsistojnë në forcimin e penaliteteve për vjesit e voteve etj. Unë mendoj që do ketë një farë, do jetë në fokus, do jetë në fokus edhe të ndërkombëtarëve, qoftë edhe të opinionit zgjedhë e ardhshme. E para, e dyta, nuk besoj që do guxojë kush nga forcat, qoftë majta apo djatha, ti marrë këto zgjedhje duke e pas shpresën tek lidhe me krimet dhe ke vjedhja, sepse nuk do ketë jetë gjatësi ajo qeveri që do pasoj nga zgjedhjet e tilla. Kushtë thamë, sa po nodhi në dibër e ndurës, asu gjonë si nodhi, po do të ndosje të aty, asu dënu njeri, qeverin e majti, pushtetin e majti. Do të bëjmë si në Amerikë, si në Amerikë zgjedhjet tani me standarde. Në Amerikë, a ishë zgjedhjet. Një nga proceset kryesore që synon qeverisja arshme, do jetë aji integrimit. Edhe ti është sigur ti, që një nga pikat kryesore, e cilë do jetë pik kyqe për qeverisin e arshme edhe për integrimin e vëndit do jetë sigurimi i zgjedhjeve cilësore të drejta dhe të ndershme. Po mi më ka i gjatë, kjo ne integrojnë mini Schengen, o vla, e që punë e kërë, ne integrojnë mini Schengen Balkanik. Integrime është? Integrime është, dolaj. Përveç asaj, gjykoj që do ketë një reagim të brëndshëm popullor nëse do ndodhin gjëti. Nuk kuroj kur që kush do qeveri e arshme të bazohet në vjedhjen e votave, në lidhjen e politikës me krimin, sepse pasojt i paguan ky popull, dhe faktikisht përveç problemit ekonomik, ne po kemi edhe një problem mosbesimi. Si motivin e re, ka një urrejt i jashtëzakonshme të njerëzve ndaj politikës, sa që i fusin pothuajse gjithë në një thes, edhe ne nuk kemi një krenari të madhe që merrem me këtë lloj zanati, sepse po të gjithë politikanët, për shkak të kësaj situatës krijuar kohëve të fundit, sidomos, jo vetëm, sepse jeni njerëz të botshëm në Republikë. Njerëz të rryer, njerëz që nuk i do kush. Faktikisht, nuk besoj që mund të ekzistojë një kom pa politikën, sepse është domosdoshme. Por duhet patjetër rikuperojmë edhe fytyrën tonë, duhet rregullojmë edhe imazhin tonë. Kjo besoj që duhet të jetë në qendër të mendjes të gjithë politikanëve shqiptarë, qoftë këto të majtë të djathtë. Po kjo nuk ngjitet vetëm në kuadrin e asaj dëshirës së vullnetit pozitiv për të rregulluar imazhin, por natyrisht opozita ka detyrën e saj, të cilën po e bën deri tashmë, por me fillimin e fushatës elektorale totalisht, akoma më shumë, në rastet e që ne do shohim tentativa për vjedhje votash, për intimidimin e votuesve, për përdorimin e administratës publike e tjerë, do i denoncojmë siç po i denoncojmë, sepse faktikisht këto kanë filluar t'i japin formularë administratës edhe t'i kërkojnë numër votash çdo njeriu që punon në administratë shtretërore. Ka denoncu, po dhe vazhdimisht, edhe ne vazhdimisht, edhe në takime, edhe në media, dhe kjo që u bëjun tash denoncim është. Kështu që di dhe raste që kanë çuar deri në gjykatë, pra nuk duhet mjaftohemi vetëm me këtë, në vëndë me dëshirën e mirë për të pas zgjedhjet mirë dhe me atë që është në fokus ndërkombëtarëve apo të njëjtit publik, por edhe opozita duhet të jetë, po themi, agresive, në thojza, përsa i përket njerëzve që do të tentojnë të fusin durat zgjedhje. Se fund fundit, bili po i heka të thojza të fare, nuk është agresivitet në qovë se ti do mbrësh votën e qytetarëve shqiptarë. Më thënë, dhëmë për dhëmë me ato që do të tentojnë, dhëmë për dhëmë me hajdutat, sepse nëjshë e këve nuk rrgullot ku. Atër, edhe pyetja fundit. Që ndo ndodhë nëse në algjatsia ti i fiton edhe këto zgjedhje që vjen? Nëse i fiton, dhe më thënë, me normalitet, pra zgjedhje të lira dhe ndesh... Me normalitet, pa normalitet, nëse i fiton këto zgjedhje? Nëse i fiton dhe thotë që popullët i shqiptarë që i knaqë me qeverisin e... që kemi. Edhe gjdo njeri duhet i nështrohet, qofta e që mendë me politika ose jo, nështrohet vullnetit popullit. Por gjithmonë, unë nuk mund të them, ashtu si që mendoni ju, që nësi i fiton me zdo lloj mënyrë është një loj, por nësi i fiton
zgjedhjet në normalitet. Nëse jo, natyrisht, opozita, popull opozitar dhe gjithë njerëzit që shpresojnë për një të ardhmen më të mirë të vendit, edhe në fund-fundit që një qeveri të dalë nga zgjedhjet e lira të ndeshme, natyrisht do reagojnë dhe reagimi do jetë i pandalshëm derisa qeveria të bëjë prapë. Të bëjë prapë, s'ka rënë ai herë po? Po kara, ka pas asë i kara, ka pas ju kujtohet 97-a, pastaj nuk është vetëm eksperjenca shqiptare, ka dhe eksperjencë botërore. Situata shqiptare nuk është situatë, domethënë normale, është atipike, sepse ka rreth 3 vjet që ne gjithë pushtetin kemi në duar dhe një person pikërisht për këtë kaos, dhe nëse do lejojmë që ky, megjithëse bën gjithë lloj sakrificash, jo vetëm ne, po fund-fundit si pasojë ka vujtë ekonomia shqiptare dhe populli shqiptar, atëherë do të thotë që ne nuk kemi plotësuar misionin tonë. Prandaj një qeveri e dal nga zgjedhjet lira të ndeshme, qoftë kjo e majt apo e djathtë, është një qeveri e gjithë pranueshme nga gjithë politika shqiptare. E kundërta, besoj se që nuk do pranohet rezultati nëse natyrisht. Edhe pa Shqipëria do të se rezultatin e zgjedhjeve lokale se ka pranuar askush, po vazhdojnë ato. Era se 2-3 vjet kanë që marrin rrogën e 2-3 vjet. Ajo, jo, domethënë, thjesht pasojë di vujm gjithë, i vujm shqiptarët, i vujm edhe ne si pjesë e këtij kombi, kështu që nuk besoj që siç u thash për arsyet që ju thash më parë, do ketë të njëjtin situatë zgjedhje 2017. Sepse domethënë opozita me qëndimin e saj ka arrit disa suksese në luftë kundër krimit. Pra atë ligjin e dekriminalizimit, për cilën sot këto kandidatura shoshiten aq mirë sa që nuk mundet të depërtojnë dhe të jenë kandidat. Do ketë kandidat që ambasada amerikane i ka shpallë në ngrata, shteti amerikan, por do kandidojnë për deputet. Po, nëse ambasada amerikane i shpallë në ngrata, ato kandidojnë me, domethënë, dashurinë dhe besimin që ka populli shqiptar ndaj politikës amerikane, ndaj amerikanëve, popullit amerikan në përgjithësi, nuk kanë për të votuar këto njerëz. Ka për të votuar. Por nëse votojnë, ja të siguroj, nëse votojnë do thotë do të kemi situata të ngjashme 2017, do blejë vota, do intimidojnë votuesit, do vjedhet e kështu me radhë. Edhe nëse ndodh kështu, ne do kemi qëndrim natyrisht të kundërt, sepse fund-fundit gjithë kauza jonë dështon nëse lejojmë një qeveri të dalë nga zgjedhjet e vjedhura. Ore, unë s'kam asnjë gjë, domethënë, edhe nëse fiton majoranca, ne këtu do jetojmë. Por problemi është të fitoj me zgjedhje të ndeshme dhe me zgjedhje të vjedhura. Për këtë besoj duhet të jenë dakord edhe ata vetë. Nuk besoj që të vijë një këtu i majt. No, apo i majorancës të thotë që ata vjedhin ndryshe. Jo, ndryshe, e ka thënë Shalçi. Se cili ka metodat e veta? Ka metoda. Jo, vjedhja është vjedhje. Me çdo lloj forme dhe mënyre që bëhet ajo, ka një emër vjedhje. Ma ka thënë ministri në televizor, ne do vjedhim ndryshe. Ja, ka pas fjalën, ai ka pas fjalën pas zgjedhjeve. Unë të fol për vjedhjet e votave, për vjedhjet. Ka dhe vjedhje pa dashje. Falenderojmë zoti Duka që ishe me ne. Suksese ju e partisë tuaj. More, si do veprohet me latë, ta zëm. LSI-ja në Durrës do luftoj kundër jush, do i fusni. Jo, si, se jeni të gjithë kundër. Akoma s'ka një vendim përfundimtar, po jemi pothuajse në tratativa? Në përfundim që të dalim me dy lista, Partia Demokratike dhe Aleatët, dhe LSI-ja të dalim vete. Në zona ku LSI-ja gjykon që nuk ka aq vota që ta konvertojnë deputet, do të futet në listat e PD-s. Me laf, është fronti është unik opozitar, por për arsye të ligjit, taktike, do shohim këtë mënyrë që të dalim me dy lista në ato vende ku domethënë gjykohet që nuk mund të marrë deputetët dhe mund të prishë punë maksimalizimit të votës, natyrisht do dalim një listë me koalicionin e përbashkët. Siç mund të jetë Kuksi apo në çak tjetër. Falenderojmë zoti Duka, suksese. Faleminderit. 25 prillin në fakt me thënë drejtën e shitat cilën me zin që pretë Sazani atje. Ne do fitojme prapë se kemi se diskutojme fare. Pa diskutim, ti do fitosh atje që ke fitu të 8 vjetë. Pa atje? Si që ke fitu të 8 vjetë, ashtu do fitosh. Faleminderit motra vdese që ishet me ne dhe i këte orë.
Falenderoj sponsorin ton Vodafone TV, Win Light Tiza, që bëjt mund të realizimin e shkurinatë dhe Armir Shkurtin, së këna istin ton, që na ingele dhe atri. Mësme, falenderu, Zotin Duka që ishte me ne, natër e mirë, mirë pafshim javën tjetër.